Prokuroria e posaqme antikorupcion ka përfunduar jetimet për gjyqtarën Mimoza Margjeka, bashkëshortin e saj dhe antarët e tjerë të grupit që akuzohen për korupcion. Në dosjen jetimore të spak, dërguar në gjykat, thuhet se gjyqtarja e apelit të korqës Mimoza Margjeka, Arben Cara, Nejton Bali, Klaudio Gjilla dhe Skender Demiraj akuzohen për korupcion të gjyqtarve në bashkëpunim. Margjeka dyshohet se ka marrë një shumë prej 6.000 eurosh për të liruar një të arestuar për trafik klandestinësh. Bëhet fjal për Orion Balin të cilin gjukata e pogradecit e kishte caktuar në arest me burg, por apeli i korqës me vendimin e margjekës e la të lirë kundrejt garancis pasurore prej 500.000 lekësh. I afërmi ti, Nejton Bali, ishte personi që ndërhyri për të liruar të arestuarin. Në hetim, u morën edhe bashkëshorti i gjyqtares Arben Cara, avokati i balit Skander Demiraj dhe sekseri Klaudio Gjilla. Spak shprehet se këta të fundit i dhanë shumën e parave gjyshtares Mimoza Margjeka në përmjet bashkëshorti të saj Arben Cara. Aktualisht vetëm nejton bali është në burg, dërsa të tjerët janë në arest shtëpje dhe detyrim paracitje.